Në kuadrë të projektit për më shumë siguri në trafiku në rrugor, televizioni koha vazhdojnë që të publikoj orare të kontroleve të policis në rajonin e Tetovës, respektivisht, se në cilat pika do tjenë të vendosura radarët e policis, me qëllim që qytetarët dhe të kejnë kujdes, por dhe të mos u shqiptohen dënime pasi që kovet fundit është rritur dukshëm numri dënimeve për shpejtësi. Kështu në bas të të dënave zyrtare, në kuadrë të planit operativ nësër dita e shtunë më 20 maj, policia me radar do tjetë në këta vende në rajonin e pologut. Nga ora 9 dhe në orë një mbëdhjet dhe nga ora 20 dhe në orë 22 në Bulevardin e rrugës industriale të këshkolla Kirili dhe Metodi. Nga ora 7 dhe në orë 9 mbëdhjet dhe nga ora 20 dhe në orë 22 në autostradën shkup të në kthesën veri. Në bas të të dënave zyrtare në kuadrë të planit operativ të djelën më 21 maj, policia me radar do tjetë në këta vende në rajonin e pologut. Nga ora 10 dhe në orën 14 dhe nga ora 20 dhe në orën 22 në Bulevardin e Ilindenit në afërsi të Universitetit e Europës Juklindore në Tetov, Nga ora 10 dhe në orën 13 dhe nga ora 20 dhe në orën 22 në autostradën Gostivar Tetov në pikë pagesën në Tetov. Të hënën më 22 maj, policia me radar do tjetë nga ora 8 dhe në orën 11 dhe nga ora 20 dhe në orën 22 në Bulevardin e rrugës industriale a fërqendrës sportive. Nga ora 8 dhe në orën 10 dhe nga ora 13 dhe në orën 16 në autostradën të Tovë Gostivar të kthesa për në kamjan.